cilat janë përfitimet e një llogarie rrjedhëse. Llogaritë rrjedhëse ju lejojnë të menaxhoni me lehtësi financat tuaja. Ju mund të zhvendosni para në llogaritë tuaja të tjera, të bëni pagesa për miqt dhe familjen dhe të menaxhoni paratë tuaja lehtësisht. Një llogari rrjedhëse ju jep një mënyrë të përshtatshme për të kontrolluar gjendjen tuaj dhe bankën në lëvizje. Kur transferoni para, ju merrni kodin SWIFT. Një kod SWIFT është një format standard i kodit të identifikuesit të bankës, BIC, që përdoret për të specifikuar një bank ose deg të veçantë. Këto kode përdoren gjatë transferimit të parave midis bankave, veçanërisht për transfertat ndërkombëtare. Kështu që ju mund të gjurmoni pagesën tuaj dhe të mos humbni asnjë transfert parash. Gjithashtu, ju keni gjithmonë mundësinë të vizitoni njërën nga 75 degët tona për të hapur llogarinë tuaj rrjedhëse. A duhet të paguani ndonjë komision për hapjen e llogarisë suaj rrjedhëse? Varet se çfarë lloj llogarie keni. Llogaritë bankare zakonisht nuk kanë komisione. Mund të hapni falas. Llogaritë rrjedhëse në formën e paketave shpesh vijnë me një komision mujor, por gjithashtu ofrojnë përfitime të tjera. Një llogari rrjedhëse mund të hapet nga të gjithë individët e Republikës së Shqipërisë, mbi 18 vjeç, të paisur me një ID dhe një adresë të saktë.